Në turin e nisur për 100 vjetorin e shpalljes së Tiranës kryeqytet, kryetari i bashkisë Erjon Veliaj u ndal në Rrogozhin ku vuri theksin në atë që duhet të bëjmë të gjithë bashkë për 100 vite të ardhshme. Se dakord, para 100 vitesh armiku u ndurës, armiku u Gjirokastër, po sot pas 100 vitesh kush është armiku? Armiku që kemi ne. Armiku që kemi vet. Stërkëmshat i vikemi vet, thikat pas shpinë vet, intrigat vet. A ka ardhur momenti që brezi atyre që janë pas në 100 vite të ardhshme thotë të duhemi më shumë, të punojmë më shumë, bashkëpunojmë më shumë, të jemi më pozitiv, të jemi me energji më të mirë. Veliaj theksoi se ky është viti i duhur për t'u bashkuar familjes së madhe europiane, ku benefitet janë të mëdha për të gjitha bashkitë tona. Ne jemi në tranzit sot në lidhje me Europën. Duam që të bëhet kaloj kjo periudhë tranzitit dhe të fillojmë një familje të re me anëtarët e tjerë të Bashkimit Evropian, por këtu duhet jemi të gjithë suksesshëm. Një pjesë detyrash patjetër e ka qeveria dhe po e bën, duke filluar nga lufta me KÇK-n dhe me të gjithë ata që në hundën e njerëzve të ndershëm kanë ngritur pasuri me krimin. Dhe kjo është pjesë e këtij tranziti që po të dalim me sukses, ne do të jemi në Bashkimin Evropian dhe me shumë shpresë në mars do të kemi lajme të jashtëzakonshme, të mira dhe të parë që do përfitojnë janë bashkitë. Do kemi mundësi të futemi në programe për të bërë investime që sot me mundësitë modeste që ka Tirana, Rrogozhina, Lushnja, Kavaja, Peqini, Shijaku nuk i kemi këto mundësi.